Përshëndetje, mirë se përkthyet përsëri në kanalin tim dhe bisedë të gjithë ju që jeni të rinj. Unë quhem Danja dhe ky është Danja's Channel. Rikthehem pas kaq shumë kohësh me një tjetër video që siç e shikoni nga titulli është një trajtim që unë kam bërë për fytyrën dhe rregullova edhe një çik çepikët, se çepikët i kam patur për faqe të zezë, ashtu më një çik vete kështu. Atëre, përpara se të filloj videoja tamam, doja që t'ju thosha disa fjalë në lidhje me këtë trajtimin që unë kam bërë. Trajtimi quhet BB Glow, është një trajtim i cili mundoj që të normalizojë ngjyrën e fytyrës duke përdorur disa mikrogjilpera që nuk janë fare të dhimbshme dhe nuk i ndihen fare që i kenë në fytyrë, që shpojnë. Ky normalizimi i fytyrës krijohet me anë të një serumi i cili është me ngjyrën e lëkurës tënde. Domethënë, ngjyra e serumit që do përdoret është në varësi të ngjyrës së lëkurës që ti ke, nuk përdoret një serum për të gjitha vajzat. Është një trajtim që nuk ka fare lidhje me aknet dhe siç e shikoni, unë kam filluar dhe janë acaruar pak, sepse jam afër periodave dhe gjithmonë që unë jam afër periodave është ky tmerri që ndodh në fytyrën time. Ky lloj trajtimi do krijon një ngjyrë të lëkurës që është pak më njëtrajtshme në të gjithë pjesën e fytyrës. Unë për shembull zakonisht pjesa këtu më bëhet shumë e kuqe ose pjesa. Në fakt kjo më ndodh vetëm kur jam shumë të acaruar aknet, po që përgjithsisht vetëm këtë pjesën këtu unë kam shumë të kuqe. Tani nuk duket dashmir, ka kaluar gati një javë që nga trajtimi. Videon e shtyva kaq shumë për dy arsye, një sepse kam qenë shumë e zënë, sepse kam filluar një punë të re, dhe dy sepse doja që të shikoja një çik ndryshimin që do të ndodhte në fytyrën time, sepse është ndryshim që nuk ndodh brenda ditës, ndodh me kalimin e ditëve për 2-3 ditë për shembull. Ditën e parë të trajtimit fytyra do jetë pak e skuqur, sepse është acarimi në thonjza e atyre mikrogjilpërave që përdoren në fytyrë, por që lëkura normalizohet. Përveç këtij një trajtimi që ka ngjyra e fytyrës, një tjetër benefit i BB Glow Treatment është ndriçimi, fytyra të shkëlqen, duket sikur ke përdorur make-up, por që ndërkohë nuk ke asnjë gjë, as krem asgjë. Normalisht kremi përdoret gjithmonë pas trajtimit, vendoset një krem me SPF 50 në mos gaboj, dhe duhet shmangur dalja ekspozimi në diell. Një tjetër benefit është reduktimi i qukave. Një tjetër gjë e mirë e këtij trajtimi është që deri diku, sepse asgjë nuk është kështu perfekte, mund të të largojë këto linjat që krijohen, jo rudhat, po janë këto linjat për shembull kur qesh, krijohen linjat këtu të buzëve ose ndonjë linjë këtej nga sytë. Dhe këto me këtë trajtim reduktohen, nuk është se zhduken komplet. Për të patur një rezultat të kënaqshëm, sugjerohet që të bëhen disa seanca, jo vetëm një seancë. Zakonisht nevojiten 3 seanca që të marrësh rezultatin që ti do, që lëkura të jetë, të themi, qelibar. Por që varet edhe nga lloji i lëkurës, mund të dojë më pak ose mund të dojë më shumë. Atëherë këtë trajtimin unë kam bërë tek një salon që quhet Russian House of Beauty. Të gjitha produktet janë në produkte ruse, edhe një pjesë e stafit janë vajza ruse. Unë për veten time kam gjelur shumë e kënaqur dhe do vazhdoj ta frekuentoj. Përveç këtij trajtimi, thash, unë bëra edhe çepikët, bëra një lash lift. Lash lift është thjesht kthimi dhe ngjyrosja e çepikëve të mi natyral, nuk është se vendosa çepik falca. Ditën e parë rezultati ishte mahnitës, edhe tani i kam pak të kthyer, po që prap nuk janë dhe aq perfekta që ishin ditën e parë. Gjithsesi, ishin të dyja eksperienca të reja për mua dhe që kam gjelur shumë e kënaqur. Atëherë pa ju lodhur më shumë kokën, po vazhdoj t'ju tregoj trajtimin edhe lash lift. Dhe mos harroni, bëni subscribe, bëni like, komentet, që janë shumë të rëndësishme, po më e rëndësishmja është subscribe-i. Edhe po ju vendos edhe adresën edhe Instagramin e Russian House of Beauty, ti keni poshtë në description box, që në qoftë se doni të shkoni atje, i keni aty Paolo dhe shumë. Atëherë bashkë do të shihemi në video të ardhshme. Mua, ju përshëndes. Bye!
It's not a game, it's a rich thing.